nga final të shafë. Me qindra shenja që mundësia e arritjes në një marveshje është ofër edhe e mundshme. Dyrt cilat jenë të hapura tash për një marveshje, nuk kanë qenë të hapura për një kohë gjatë, edhe mundet me ndodhë që diku për një vit me umbyllë edhe mos me ditë kur do të hapen prapë. Më thunë, timit kjartë. Kosova duhet me i ledzu rrethonat ndërkombëtare, duhet me i ledzu mesazhet që vinë, duhet me i ledzu mesazhet që vinë prej ambasadorin Beograd, prej ambasadorin Prishtinë, po flasë për ambasadorin Amerikanë, prej Borelit, prej Shollësit e prej gjithve, mos t'i përmendi me radhë. Gjithë, me qindra raste, po tregojnë që është koha ma e përshtatshme e mundshme, të pak të ndikun 13-14 vjetë të fundit pas shpalljes pavarësisë, që të hyjmë në këtë proces. Edhe Kosova duhet me insistu që të arrijë marrëveshje. Ajo që ka dëgjohet prapë është që qeveria e Kosovës është ajo që tani duket se po i tërheq këmbë zvarë. Thuaj ti se nuk po të dëshiron me mri deri te marrëveshja finale. Ka insistime për marrëveshje anësore, parciale, ka krijim të rrethonave për pamundësim një marrëveshje. Për i ka paracitur, e kemi parë, në ka treguar Vucicin në takim, Kryeministri Kurti ka paracitur 6 pika, dhe pika parë, natyrisht, njoja e ndërsjellë, Kosova është ndërsuar, pra që marrëveshja finale të arritë dhe njoja të jetë në qendër të saj. Pa tjetër, ndëgjoni, është e pashmangshme dhe pamundshme, unë kishme qenë për mu e pabesushme totalisht në si Kryeministri i Kosovës, ullën tavolinë dhe nuk e lyp një gjëtë tilë. Por mos harroni që samitet, takimet e tilla, jënë kupolat e shumë punëve që ndodhin para dhe pas atyre takimeve. Unë kom shumë dro që para dhe pas atyre takimeve kemi tërheqet kom vezvar për me arrit një marveshje. Shpresoj tjem gabim. Seriozisht për ju them, me seriozitetin matë modë, me ndjenjë matë një njërëzore. Pse kjo zvarritje, pse kjo hezitim? E kemi testuar gjatë, është asha asociacioni, pra është, a hezitimi kryesor i kësaj qeverie kërkesa për asociacion? Dhe në cilën, unë besoj që ju do ta përkranit qeverinë, apo jo? Pa tjetër, e kemi thonë eksplicit që qeverinë do ta asociacion me kompetenca ekzekutive. Jo. Nuk e kemi thonë veç ne, nuk e ka thonë veç qeveria, e kanë thonë përfaqësues të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, përfaqësues të Unionit Evropian, që nuk dëshirojnë Bosnë të dytë, gjithë kanë mësuar mësimin. Këta të Unionit Evropian nuk janë kaq eksplicit. Mund të them që ka raste në cilat ne takohemi dhe janë shumë eksplicit, duhet paka shumë me i kuptu rrethonat e përfaqësuesve të Unionit, jo të shteteve veç e veç. O diçka Unioni, jo diçka shtetet veç e veç. Unë nuk jam tu e kuptu, po provoj me gjetë arsyetim racional,